Strukturat e policisë së shtetit vijojnë kontrollet intensive në funksion të zbatimit të masave anti-Covid. Kontrollet intensive në të gjithë vendin janë përqendruar edhe në linjat urbane dhe interurbane të transportit publik. Rritja rasteve me COVID-19 në vendin ton ka bërë që policia Lezhës të shtojë kontrollet në rrugët e qytetit. Vetëm gjatë ditës së djeshme nga ana e policisë së Lezhës janë vendosur 91 xhoba kundrejt qytetarëve të cilët nuk kanë mbajtur maska mbrojtëse, ndërsa për ditën e sotme deri në këto momente janë vendosur 65 xhoba. Policia apelon ndaj qytetarëve për respektimin e masave anti-Covid.